Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Mirë se u gjejmë edhe sot takojmë bashkë. Në emisionin jemi në ora juaj, në emisionin e përditshëm nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9, drejt për drejt këtu në Ora News dhe në radio 96.7 MHz. Mirëmëngjes kudo që ndodheni. Do jemi së bashku në këto 2 orë të para të ditës së sotme, e premte, data 5 janar 2024. Ju ftoj të na ndiqni dhe të na bashkoni edhe për sot në takimin e radhës. Por fillimisht duke ju informuar përmes lajmeve në oranews.tv, shtypin ndërkombëtar dhe më pas gjithë pjesa tjetër e kohës televizive për gjithë ju që doni të na bashkoheni në studio në komunikimin e drejtë për drejtë patjetër. Me lajmin nga vendi fillimisht, video brenda kabinës, shoferi i kamionit po dëgjonte këngë slave kur vetura del në kursin e gabuar në aksin Elbasan-Librazhë. Me si webi ka një gjë të bukur është në kohë reale e kupton nëse bën gabim apo nuk ka interes. Dhe përshëtëroja, 2.74 milion mjetet të huaja kanë hyrë në Shqipëri në vitin 2023. Sulqe, sukseset e këngëtares janë identifikuar edhe me transmitimet e Ora News. Shima, nuk e mendoja punën në një televizion të sekuestruar veprimet në qynës të papranueshme. Gazetarja Saraci, kur kishte e kuvend, isha unë që i merja të bërtiturat e kërë redaktorve në kufje. Federata Europiane e Gazetarve këthejni materialet nga Gazetari Qyno përmbahuni nga nisja e këtyre qështjeve. Hekurat e prerë dhe qarqafët të përshtatur silitar ja provat e tentativës e Dan Hutrës për t'u aratisur. Ngjarje e rëndë në burgun e Fierit, Dan Hutra tenton të aratiset së bashku me tre të tjerë. Restoranti Mamashi lëshoi tre fatura fiktive, Ora News bardh episodet me mikun Elir Beqajt. Standardet më të larta të sigurisë e informacionit për klientët dhe partnerët, si Galunika, certifikohet me ISO 27001-2022. Rasti pa precedent, Save Journalist, thirrje gjykatës, ktheni pajisjet gazetarit Qyno për mbajtjen e nisjes së këtyre çështjeve që rrezikojnë burimet. Vrasja për pronat. Tushi, pronësia, problem 30 vjeçar, faktor krimi i jashtëzakonshëm. Propozimi i Joe Biden, Senati Amerikan, refuzon David Kostelanci, për ambasador të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Aksident në Gjirokastër, dy automjete përplasen me njëra tjetrën, katër lënduar. Rasti Qyno, reporterët pa kufi, thirrje gjykatës, apelit urdhëroi kthimin e pajisjeve të gazetarëve. Popullësia në rrethe po tkuret vetëm 11 bashki në rritje, 50 të tjera në rënje të lirë. Ku e keni Ervis Martinajn e premtuat për 100 ditë balla kapet në vështirësi në konferencë. Aksident në Librazhë, kamioni përplaset me veturën, tret plagosur. Balla predha që vrau Aleksnikën, pas dy ditësh niset. Në Itali, prokuroria t'i shkoj deri në fund 21 janarit. Koqiu realizohet me sukses në rrëhyrja e vështirë të një 71 vjeçar. Siguria rrugore, balla 1228 aksidente me 191 të vrarë dhe 187 plagosur rënd, u dyfishuan mjetet në vitin 2023. I
Italiani e plagosur nga plumbi qor në gjendje të rëndë shëndetësore, mund të liset me helikopter në vendin e saj. I përfshin atentatin ndaj ish prokurorit ndoj, apeli i GKK-s, Lëneburg, Ramazan Aj. Po transportoni 11 emigrantë paligjshëm shpallën në kërkim 3 persona në Fier. Emri vodhi 17.000 euro në banesën e vllajt të tij, arrestohet 38 vjeçari i shpallur në kërkim. Emri, vurisasi eksplozivi shtëpis dhe dyqanit të një shtetasi në Dibër, në pranga 42 vjeçari. Tentuan të largoheshin nga Shqipëria me sasi të mëdha parash dhe bijuterisht të vjedhura pranga 2 gjergjanëve. Metamorfoza apeli gjykatës së posaçme konfirmon arrestin për Behar Bajrin. Tentoj të trafikon të drogë dhe armë drejt Maqedonisë së Veriut, vjet në pranga taksistin në Pogradec. Detajet nga ngjarja e freskut, autori shkoi tek i vëllai për të folur për pronat në Burqiz, por në diçka shkoi keq. Hakerohet Juan dhe dhënat e shtetasve shqiptar dali në shitje për 40.000 euro. Grup kriminal dhe trafik kokaine në BE, apeli lën fuqi vendimin ndaj Erzim Breçanit, dhe Dagjonit dhe dy të arrestuarve të tjerë. E rëndë në Vlorë gjendet një person i mbytur në det. Vrasja vëllezërve në Fresk flet pronari e banesës ku jetonin viktimat i dëgjova të bërtisnin gratë. Tragjedia me dy vëllezër të vrarë në Fresk ja çfarë thot policia për ngjarjen. Zbulohen identitetet rënditë të Tirana, vëllai vret vëlla në zonën e Freskut dhe më pas edhe veten. Para shikimi moti, tani Ragjoni, këto dy dit, do kemi reshje të lehta, janari më i ngrohtë se zakonisht. Rama publikon foton Papa Francesku me plis shqiptar me shqiptonjën dy krenare. Shojmë ndërko lajmet nga politika, Basha falenderon Cameron, mesajet të qarta në vizitën në Kosovë. Bumçi, jemi në diktaturë, Berisha në arrest shtëpi e pa akuzë, po goditet e gjithë shoqëria. Shqipëria e plakur, Sula në 50 nga 61 bashki ka më shumë pleqë se të rinjë. Pagesat, Komitetit të Mbikëqyrjes dhe Llogaridhënies në dhomën e përfaqësuesve në SBA hartojnë një raport për zgjedhjet e 2017-s në Shqipëri. Në mbështetësit poshtë shtëpisë së Berishës, burimi nuk më habitë reagimi njerëzve, është normale. Simpatizantët e tij sërish poshtë banesës. Berisha fjalim nga dritarja, kjo është era e ndryshimit, lufta e egër ndaj Partisë Demokratike. Mbështetësit poshtë shtëpisë së Berishës, pjesë edhe Argita Maltezi, vendimi i gjykatës është i paligjshëm. Spirpali takon drejtorin e Institutit Republikan, ndërkombëtar bashkëpunime të reja na presin. Taksa për profesionistët e lirë, Xhixho, qytetarës shqiptar, nuk mund të paguajnë sa herë qeverisë nuk i dalin llogaritë. Dokumenti Belin Këlliçi janë kryer hetime të njashme dhe të paplota për incineratorët.
Boçi, ne do t'i ofrojmë shqiptarëve shpresë dhe besim, do vazhdojmë luftën tonë në një përballje pa kthim. Fjalimet e Berishës nga balkoni, balla, arrestin në shtëpi, ka të njëjtin kod si arrestin me burg. E kërkoi Rama të drejtoj Himarën, tavo përgënjështron mediet greke. Balla skanon 2023-in, siguria publike ishte test, përgatitemi për sezonin e ri turistik. Adriana Kalaja kanë zonën spa kantare në gjukatës kushtetuese, Gjafer Lari, ka kryer dy vepra penale. Maliqi vendin e sundon krimi dhe bandat, protesta dhe mosbindja civile deri në rrëzimin e këtij regjimi. Apeli i GKK-s lënë fuqi sekuestrën nuk i kthen celularin Monika Kryemadhit. Berisha falenderon mbështetësit, mirënjohje luftëtarëve të Lirisë për solidaritetin. Xhaferi Berisha nuk po bën shkelje, po respekton masën e arrestit. 2024 do jetë një vit plot me protesta. Akuza fort e Berishës u planifikua vrasja e kandidatit PD-s për Hasin, dosja para pak muajsh erdhi te Dumani. Shohim zhvillimet nga rajoni, pasi vendosi lulet e varja Demjasharit, rrihet brutalisht, Sandulovic në mesin e personave të maskuar, thonë se njohu Milan Radojčić. Një vale fuqishme e Covidit për Greqinë, një javë shënohen 57 viktima dhe 70 persona në intubim. Kamberi dënon vendimin e Serbisë për t'ia ndaluar ministri Zveçla vizitën në Preshev. Pasaporta e Kosovës ngjitet me 90 pozicione në indeksin e pasaportave më të fuqishme. Do ndihmojmë Kosovën për të marrë njohje të reja. Dačić kritikon Cameronin për deklaratën e tij. Analiza frika nga liberalizimi i vizave, Kosova rrezikon të mbetet parini dhe fuqi punëtore. Ushtria serbe propozon rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Cameron: Britania do të vazhdojë të mbështesë Kosovën në fushën e sigurisë dhe njohjeve ndërkombëtare. Osmani informova Cameron për përpjekjet e vazhdueshme destabilizuese të Serbisë. Maqedonia e Veriut për herë të parë me kryeministër shqiptar Agira Nuhiu tregues i pjekurisë së politikës shqiptare. Ju gjetë drogë dhe një armë me 11 fishek arrestohet 19 vjeçarin në Ferizaj. Rikthehen tensionet, ministri të brendshëm të Kosovës i refuzoi vizita në Serbi. Cameron deklaron në Prishtinë mbështesin fuqishëm sovranitetin e Kosovës. Shkon në spital me temperatur, foshnja shqiptare 15 muajshë humbi jetën në Greqi. Deutsche Welle për zgjedhjet në Serbi, protestat e dobta detyruan opozitën serbe që të kursej energjitë. Ndryshime në qeverin greke shkarkohet ministri i mbrojtjes civile. Agenda kreu diplomacisë britanike David Cameron zbarkon në Prishtinë. Tërmet në ishullin grek, njësa ishte magnituda.
Që me ndëri në kret, babaj u gjithë me plak një gjokës dhe fityr, pas ju godit me thik nga djali ti. Kryeministri grek Mitsotakis ndryshon kabinetin qeveritar, ja emrat e ministrave të ri. Rezultatet të rënditëse nga analizat ujrave dhe zezat të Athinës, 120.000 banorët kryeqytetit për dorues të kokainës. Nizvendosja e kamerave të sigurisë në Prishtinë do të monitorohen nga policia. Shtiu me armë në aheng familjar arrestohet mërgjimtari në Podujev. Shumë të kohë lajmet nga bota. Sundimi Taliban, nxënësit afgan përfundojnë klasën e 6 me lot, pasi e dinë se arsimimi i tyre është i pamundur. Infeksionet virale mbi ngarkojnë sistemin e kujdesit shëndetësor të Spanjës. Shkencëtari turk paralajmëron val të zgjatur të të nxehtit për shkak të ndikimit të El Niño. Forcimi i mbrojtjes ajrore të Ukrainës do të jetë tema kryesore takimit të Këshillit NATO-Ukrainë. Një ushtar i vdekur dhe 12 plagosur në një sulm në Kolumbi. Modi i keq, një i vdekur nga përmbytje në Francë. Emetimet e CO2-shit në Gjermani janë në nivelin më të lartë në 7 dekada, tregon studimi. SpaceX akuzohet se shkarkoi punonjësit që kritikuan Elon Musk. IDF lokalizon dhe shkatron fabrikën në doksore të armëve të Hamasit në Gaza. Marje hidroksiklorinës mund të ketë shkaktuar 17.000 vdekje shtes nga koronavirusi. Zbulimi i tmerrshëm në polin e Veriut, çfarë i frikson shkencëtarët? Kam bërë gabime, por jam ngritur, thot ish presidenti i Harvardit. Mbërritë dhurës anija më e shpejt transportuese e marinës amerikane, USNS Trenton, acari lëmira njërës pa energji elektrike në vendet nordike, Gjermania përballet me vërshime. Shëbarit në bështetjen me 162 milion dolar për microchip technology. Kirby, asnjë ndim për Ukrajinën nëse Kongresi nuk miraton paketën në re. Mbretëresha e Danimarkës, Margaret II, bën udhëtimin e fundit me karrocën e artë për para lënies së fronit. Spanja anulohen mbi 400 fluturime për shkak të grevës. Rritja e tensioneve në lindjen e mesme shtrenjton naftën, arrin në 79.1 dollar për fuqi. Meloni ndihet në siklet gjatë takimit me median, ngrihet dhe ikën me vrap në tualet, duhet të shkojë. Shteti Islamik merr përgjegjësin për shpërthimet vdekjeprurëse në Iran. Përshtona me armë në një shkollë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti i Drejtësisë padit Teksasin për një ligj mbi emigracionin. Acari lëmira persona pa energji elektrike në vendet nordike, Gjermania përballet me vërshime. Meloni, shpërndarja e emigrantëve në vendet e BE-s duhet të riorganizohet. Forcat izraelite eliminojnë drejtues të lartë të xhihadit islamik.
Foto, publikohen fotot e para zyrtare të makinës Xiaomi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbajnë fuqi masat mbrojtëse për ish sekretarin e shtetit Pompeo. Lufta Ukrainë-Rusi Washingtoni me qëndrimet të ndara për fondet për Kievin. Irak vritet një komandant pro-iranian në sulmin amerikan me dron. Izraeli sulmet jug të Gazës me shqetësimeve për përhapje të luftës. Qërim lamin nga sporti. Me ka të edimit goditjet më të shtrenda që kanë kryer deri më tani klubet e europiane. Një vendu si kërkon të rëmbe Interit mbrojtësin portugez. La Liga tre fitore radhazi për Bilbao, Sevilla mbetet në zonën e ftohtë. Djali i Rudi Vadës drejt Serie A, për talentin 18 vjeçar, interesohet Atalanta. Salah drejt rovimit me Liverpoolin. Maldini zbulon emrat e tre lojtarëve më të mirë që ka parë në karrierën e tij të gjatë. Fitoi trofeun e parë me PSG-n, prishet festa e Skriniar, mbrojtësi rrezikon ta mbyllë sezonin për para kohë. Bayern Munich kërkon mbrojtësin titullar të Milanit. Icardi nuk lëviz nga Stambolli, Galatasaray mbyll derën Real Madridit për sulmuesin Argentinas. Refuzova oferta nga Arabia, Çahanoglu, tifozët e Milanit do e kuptojnë se Interi është zgjedhja e duhur. Fitoria e dytë radhazi në Australi, Nadal i lumtur e kam akoma shpirtin e garës. Çekia gjen trajnerin e ri, ja kush do drejtoj skuadrën në Euro 2024. Ramadani mund të bëjmë surprizën Europian, do jetë një aventurë e madhe. Duka kombëtarja duhet të sfidoj veten Gjermani, kemi shumë cilësi. Trofeu i radhës për Cristiano Ronaldo, çmimi Maradona do t'i jepet në Dubai. Mkhitaryan zbulon episodin e veçant me Klopp, mbura bast 50 euro dhe humba, por ja kërkova me njëherë të nesërme. Këtë të shënë njësa lajme në CNN, dëshmitari rëfen vrasin e të mërshme dhe përdhunimin e një gruaje në 7 tetor. Policia Izraelite po dokumenton rastet e përdhunimeve dhe dhunës seksuale nga Hamasi, një dëshmitar të regon atë që ka parë. Pengu Izraelit i liruar thot se ajo duroi luftë psikologjike gjatë 50 ditëve të robërisë Hamasit. Policia Izraelite dokumenton rastet e përdhunimit dhe dhunës seksuale në 7 tetor, një dëshmitar rëfen atë që pa. Ushtria Izraelite intensifikon operacionet në Gazën qendrore dhe jugore. Analizë, një luftë e zgjeruar në lindjen e mesme do të ishte një fatkeqësi, por ende mund të shmanget. Dua të vdes në Gaza, palestinezi plagosur bisedon me CNN në bordin e anijes spitalore. Në dokumentet e gjykatës, sa po hapura, detektivi përshkrua rekrutimin e 10 vajzave për Epstein. Marrëdhëniet kryesore, nga koleksioni më i fundit i dokumenteve të Epstein, ISIS merë përsipër përgjegjësinë për sulmin në vdekjeprurës në Iran që nga revolucioni i vitit 1979. SBA kërkon të përmbaj përfaqësuesit iranian, ndërsa shqetësimet për shpërtimin e një lufte më të gjerë në lindjen e mesme rriten edhe më tej. Korrespondenti CNN shpjegon pse ISIS ndo të dëshironte të synonte Iranin. Ndërkohë do të shohim lajmet në BBC.
Mirë, nuk ka një problem teknik me faqin e BBC-s. Gjithsesi, ju kemi përcjellë një orë në këtë pjesë të parë me lajmet Nora News.tv dhe pak shtypin ndërkombëtar. Publicitet, kthehemi më njëherë, mos u largoni. Në studio në pjesën e dytë të programit, ora 7:27 dhe do të flasim për ujin, që do të jetë sa më i pastër dhe i mirë në shtëpinë tuaj, ju këtë e dini tashmë dhe nuk mërziteni se ja u kujtojmë diçka të tillë, derisa ta mendoni seriozisht këtë lloj elementi tejet edhe jetik, po themi, pa egzageruar, sepse nëse do të konsumoni një ujë jo të mirë dhe jo të pastër, efektet në shëndet pastaj do të ishin më njëhershme, duke marrë në konsiderat dhe faktin që një pjesë e konsiderueshme ose pjesa më e madhe e trupit tonë përbohet nga uji. Dhe ky i fundit duhet të jetë i pastruar, i filtruar, i mineralizuar nga pajisja EcoSoft, që përmes mekanizmit për 6 filtrash, të cilët funksionojnë në sinkron të plot me njëri tjetrin me detyrat veçanta, do të sjell për ju një produkt cilësor dhe nuk do të keni më nevojë as për të eksperimentuar dhe as për të dalë në mes të ftohtit apo të vapës për të bler ujë. Telefononi në 067 4040 504 dhe në vetëm 13.900 lekë në vit ju do të keni ato që sapo ju tham pak më sipër. Faleminderit EcoSoft, ndërkohë ne nisim komunikimin me ju. Nga ky moment e deri në përfundim, deri në orën 8:55 do të jemi së bashku në bisedat tuaja telefonike, në dy numra që i shihni edhe në ekran tashmë, 068-99-00-008 dhe 068-69-22-900, ora 7:29. Pjesa e dytë e programit për takimin e sotëm me premte data 5 janar 2024, ku do të jemi edhe sot si çdo ditë në takimin e radhës. E gjeni në ndiqjen e radios 96.7 MHz. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Shëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bëjmë për mishë të këtë. Shumë faleminderit. Isha të duroj vetëm për atë performantën brëndë dhe gjithë gazetarëve të tuaj. E ndojja me vëmendje. Cilë? Okay, në emision. Po, në emisionin tuaj, po. Të Ramës, gazetarë, duan Ramës. Po. Po. Me të vërtet, jeni që këllqyrë. Sidomos të Halofsh. Faleminderit. Dhe turoj fundjavë të mbarë dhe shpresoj që trafiku mos na acaroj nerva në fundjavë, se është besoj ditë të merr prapë. Edhe disa fundjava të tjera po. Gjithë të mirat. Faleminderit dashur. Faleminderit shumë për telefonatën. Shumë faleminderit. Dhe vlerësime. Ditë mbarë për ty. Bukur. E kemi nisur mirë sot, siç do të disen e gjithmonë mirë nisim. Okej. Okay. 7:30 minuta ora, pjesa e parë e komunikimit me ju në 068-99-00-008 dhe 068-69-22-900. Ju ftoj të bashkoheni edhe për ditën e sotme në komunikimet tuaja. Alo, përshëndetit, lutem ulë zërin televizorit. Po, se unë. Faleminderit. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do më dhe se mu kam me kufër me ty për letat a kempit, për me morë kempin, edhe më kanë thonë që mas viti 3 edhe unë presë në orë përgjigje edhe nuk më kanë ty përgjigje. Kam qenë edhe djetë a përgjigje të morë mesë edhe nuk më morën. Por nuk është nevoj, e dashur, më dëgjo pak. Funksionon kështu që në momentin kur aplikohet për pagesën e kempit, nuk duhet të shkoj personi që aplikon për të pyetur, sepse përgjigja vjen në momenti kur shqyrtohet dosja e çdo aplikanti dhe vjen pastaj aty në njësinë administrative ku ju banoni. Unë kam thur leta që unë banoj. E di pra, po, edhe një herë, po s'ka rëndësi kjo. Ideja është që duhet të prisin deri në marrjen e përgjigjes dhe nuk është nevoja që të shkoni vetë dhe të lodheni. Jo, ka që unë i mirë çdo vit në shtator letrat, edhe mua më kanë thënë se kur të Pagesat është ndërprer apo jo? Po, më ndërprer, pra. Mm-hmm. Edhe, më sa në to, sa ki, ka pos një qishti familjore, sa doktoresha kempi, ta dhe jonë vanu të shka. E kuptova. Gjithsesi në çdo rast të dashur duhet prisni, sepse nuk ka asgjë për të shqetësuar. Sepse edhe në rast se do të kishtë ndonjë problem, përfaqësuesit e institucionit e njoftojnë. Po, kam gjelë ilaçet në pa marrë me çaj mat. E di këtë dashur, por që edhe në rastet e tjera kur kemi pyetur për të njëjtat situata, na kanë thënë që duhet pres. Se un paraqis në komision këtu mëna për mëna atu. Po. Ja pacient dia di se pa atu. E kuptova.
falenderoj. Thjesht do të presim këtë ashtu, nuk është se ka, e thash edhe një herë, po të kishte ndonjë problem do të njoftonin në çdo rast. Faleminderit edhe juve. Do të presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Jam një qytetar nga La Praga. Po. Kam një problem këto të dalësh të dokumentave të ta Luizi, që e kanë emi të atë. Kadastra. Po, kadastra. Po. Kam... kam pas shpi, kam këthy në lokal katë në parë. I kam bërë dokumentat, kam arritë ato dokumentat që para 5-6 mosh përfundimisht nga bashkia dhe është aprovuar si le, gjitha, dhe i kam që dokumentat duke kjo, kadastra, që me datën në... për datën 5-6. Po. Ashtu. Ka këtu një përgjigje që shpesh sepse më ngote fizikisht ajo vendimi i bashkisë, madhe një fjalë. Ja kemi dërguar dhe ato dhe ka që me datën 7-7, unë nuk kam marrë si përgjigje. Kemi shkruaj dhe një herë një mail, pasaj para, mi bëjnë kalamaj dokumentet se vetë nuk biti, po e. Edhe s'ka ma si përgjigje, të shikam nge ka që ngusha se ke idejnë, u bo gjitha mujnë. Në emër këtë është bërë aplikimi? A në emërën timi, Ildir Cami. Si është emëri? Ildir Cami. Me C apo me Q? Me C, me C. Cani? Cami, me më. Me më. Në La Praga, për legalizim apo për certifikat pronësie? Po, jo, thjesht për të urinovu kjo lejen, që një kam bo, për të bo njësi, nga banes njësi. A, kuptova. Ok, falendere shumë për telefonatën, ditë mba. Shumë falendere. Shkërme telefonat tjeder, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, nderuar. Nga Durrësi ju. Po, mirëmëngjes Durrësi. Mirë shumë. Edhe për juve, falendere. Unë kam dalë në pension me 15 korrik, 2023. Dhe aktualisht vazhdojmë punë. Tani këto mujt që unë kam punu, a quhen? Në rast se nuk e ke marrë pensionin, pa tjetër që llogariten. Jo, kam marrë pension. Nëse ke marrë pensionin, ajo periudhë, qoftë muaj, por edhe vite nëse është kështu, nuk të llogariten. Faleminderit për shërimin. Të lutem, nderuar. Faleminderit shumë edhe ju për telefonatën. Gjithë mirat, shëndet. Faleminderit. Mirë, për ju. Shkruaj telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroj dashur. Gëzuar Ritim Bash. Gëzuar edhe për ju. Doja të të bëja një denoncim, nuk e di çfarë mund të them, për atë kryetarin e bashkisë Glorës. Kanë çuar një kryetare e rajonit tek Treshi, kanë 3 ditë vete atje, ajo nuk vjen fare në punë. I gënjen ata, u thotë, jo, jemi në mbledhje, isha dhe tje, jam me smurë për vete, kam pritur 3 orë, nuk erdhi fare ajo kryetari e rajonit, atje do jetë mire një autorizim për pension të burrit, se e kam smurë, nuk lëvis nga krevati fare. Edhe nuk erdhi ajo, ai, o të qoj njërës të mamë për punë, ose më qoj që priqe si e shkolle, ai, qilorje. Po. Okay. Ndaj, i bëj thirrje që paktën se jemi allergjin, vemi atje për të zhidh halle, jo të vemi e të vinë në shtëpi kot. Normal. Kam lënë një njeri të paralizua në krevat. Vetë rri atje nuk na përgjigjet. E kuptova. Mirë dashur, falenderoj shumë edhe një herë. Rrofsh. Ditë mbar për ju. 7:36 ora presin telefonues tjetër. Alo, përshëndetje. Direktori. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po. Këtë vit nuk kam telefonuar akoma. Për e vit mbarë, ty, familje sënde, dhe stafit tante. Edhe juve. Gjithë të mirat, je i mërkullushën. Faleminderit. Gjithë të mirat. Ok, edhe për juve, ditë mbarë, fundjat mbarë, po ashtu. Presim telefonues tjetër në 068-99-00008 dhe 068-69-22-900. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhëro. Si e, si galon. Mirë. Njërë e mbarësi, vitë mbarë, po të përvërsi bje të marë me datë 30 dhe më sa jo vajza që do të marë këdodi prapës më more. Për? Për një zonjë.
E di, un kam të nduar të lidhë me ju, por nuk më jeni përgjigjur i ndëluar. Ja ku e kam numrin tuaj. Nuk e di pse. Është numri që të marrë ditë. Jo, jo, ja të ta them ku është numri. Atëre, është me 523 apo jo? Bravo. Po. Mos e them të gjithë. 69 apo 68? Vodafone. Vodafone. Edhe bëj vështirë me thënë drejtën. Kam tentuar dhe nuk jeni përgjigjur, apo e kam numrin i dashur. Në rregull, rrafsh. Edhe do. Bëj vështirë, bëj vështirë. Edhe mua më bëri vështirë. Se deja tani më me gjithë zemrën atë zonë. Nuk e vendosim. Po vështirë se unë si kam pas mundësitë mia këto kohë sa shumë na kanë ardhur. Nuk e vendosim i dëruar. Megjithatë edhe me mundësitë tona ne kemi ardhur sado pak në ndim. Price sa më bëj shefin fëmijëve të asaj, price pak tash. E vlerëson shumë i dashur dhe falenderoj. Edhe pra zotrin që të foli atë ditë. Po? Për cilin? Foli atë ditë për atë fjallën, sepse unë kam mendu diçka tjetër, po kam frikë se ma vje dhe një delë, ma marë. Për cilin fjallën? Për fjallën qau? Për zotrin që foli, pra atë fjallën qau. Nuk është e mirë, dhe më thënë, që nuk është e mirë që ne të fusim fjallë të huja sa më shumë. Dhe më thënë është e mirë që t'i heqim sa më shumë fjallë të huja, sepse se ka shumë njerëz që kanë dhënë jetën, kanë dhënë gjakun e tyre për të rritur shumë, dhe ne kupton, e kam pas këtë mendimin para ti zotris, më pëlqeu ai zotria. Po si se ti e jo, ma jo. A ka shumë e vura në lojë, më. Ideluar, jo, dëgjoj pak, unë e vura në lojë, unë vënë në lojë, në thonjë za ata që e meritojnë, por shiko, ka dy gjëra. Ajo që thua, patjetër që ka rëndësi, kur them ajo që thua, ajo që thot dikush. Por mbi të gjitha ka më shumë rëndësi mënyra se si e thua. Tani të thuash e hoqa se një gazetar apo moderator tha fjalën çao, tani më fal, po vërtet shumë i lumtur jam që s'mndjek ai që e ka hequr vetëm për këtë gjë. Sepse mënyra se si e thua dikujt, diçka. Nuk po e hem, po them mënyra se si e thua dikujt, qoftë edhe një kritik, sepse ne nuk jemi perfekt. Patjetër, si jemi për ky. Ka të bëj shumë mënyra se si e thua dhe po e the në atë formë, pastaj prit edhe ndonjë kundër përgjigje nga ky tjetri se apo jo, mendoj unë. Patjetër. Ndaj po them që të gjendet një formë e lezetshme për të thonë se mua më duket jo absurde ajo që thua që okay, shumë mirë bos, edhe nuk duhet thon, por ndonjëherë të rëmben ajo shpejtësia e gjës, por të thuash që e hoqa emisionin ndrova kanal se the çao, kjo më duket shumë e tepërt. Mua personalisht, pastaj secili bën. Bien shumë shkurt, e kupton se s'kan kohë. Po mirë pastaj. Po i ra shkurt, do presin edhe shkurt pastaj. I dashun, falenderoj shumë. Edhe on. Ditë mbar, çao. E thash prapë, po e thash pa dashje këtë herë. Shumë faleminderit. Okej. 7:40 ora, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Në sa ditë thash Enkas, sot e thash. Alo. Pa dashje, mirëmëngjesi. Lodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam qytetar nga Rrëshëni. Kam dalë në pension me datën 8, të mush 8 djetor. Dhe me... A me takosh përbimi? Po. E? Po. Po, a? Pa tjetër. Ke dalë për para. Të falem deri. Shpërbimi u takon të gjithë atyre që dalin deri në datën 31 djetor. O, të falem deri shumë. Falim deri ty për telefonatë. Okej, okay, shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po. Me Klodi Vlas? Klodi jam. Më mëgjes njërë, urime, gëzuar vitë në ri. Gëzuar në ruar. Kishe një problem me këtë kadastrë. Po. Kam në marrë një trollë para vitit dhe në 10. Kam pas bërë katë me parë, kam pas bërë matjet 2-3 erë, bërë datë në 2. Kë bërë kate dytë, edhe shkova atje, edhe bërë matja, edhe në tëra. Po në pa mundësi për të bërë atë vetë deklarimin, pa ta marrë një numër dosje, se të kam qenë aty e shpia. Po. Edhe të shi e bete aplikimin të aty, para një 2 vjetë shkova, sa në barëj rruga, se u bërë një rrugë e re aty. Ko të përfundoj rruga, do flasim. Po. Përfundoj rruga, u bërë nga të një vite, sa bëjë të kjo e Albania kërkesën, do të nuk ekziston. Ti mund të veproj tash unë. Çfarë nuk ekziston tani? Nuk ekziston ashtu si
si trolli, si shu. Unë e kam pasë matë marë. Po mos e bëjnë i Elbenia këta. Po ku të me? Bëje me letër duke shkruar atë për cilën kërkon në post dhe post e dërgon kadastrës. Jo vetë sepse nuk ju pranoj. Më kupton? Asgjë, të lutem. Faleminderit juve. Presim telefonues tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Se sa flas pak me Klodin. Klodia. Klodi, lumë e nënë që ka lindur. Faleminderit. Je shumë i mrekullueshëm. Pava sot në gazetat do të si është kjo puna pensionit për burrat, në burrin del në 15-18 në pension. Po çfarë thuaj aty se nuk i kam lexuar. Jam zgjuar herët. Po. Një opsion i ri sa për si për burrat edhe për gratë. Do ta shoh dhe do të kthej përgjigje me patjetër. Sepse nuk e kam lexuar, më kupton? Faleminderit. Asgjë. Po te Klodi e pava un. Jo, se si ke parë? Sot në gazeta. Jo, nuk, ne nuk i kemi gazetat, ne kemi faqen e Ora News. Në gjithë ato do të asho edhe të kthej përgjigje me patjetër. Dakor të dashur? Shumë faleminderit. Aty sa po filloj telefonata. Ditë mbarë, shkoj me telefonues tjetër. Mirëmëngjesi. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i gëzuar, Klodi. Gëzuar, gëzuar. Edhe për ju. Edhe për ju. Lutem, desha me të pyet vetëm, ka me shërbimet sociale që jemi invaliditet, a na takon bonusi? Nga paguash nga bashkitë apo nga sigurime shoqërore? Shërbimet sociale shkruan ato librezën e invaliditetit që e kam unë. E ke marrë kur ke marrë pagesën e dhjetorit? Jo. Ajo na tha bazë vitit të ri gjatë. Okej, okay, nëse nuk e ke marrë dhjetorit, ta marrësh në janar. Shumë faleminderit. Asgjë. Ditë mbarë qoftë për juve dhe për gjithë. Shumë faleminderit e dashur dhe për ju. 7:44 në 0688-99-00008 dhe 0688-69-92-900. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Urdhëroni zonjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi? Klodi. Po, sikur së të shof atë në... Si të bëjmë? Alo. Alo. Jam një zonjë nga Prenjësi. Po. Dua të përshëndes. Shumë faleminderit. I një djalë mrekullueshëm. Faleminderit, dashur. Lumë ajo nën që të ka rritur. Edhe respekt për Prenjësin. Shumë faleminderit. Ditë të mbarë, mirë dëgjoshim, faleminderit shumë. Presim telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Shlarguar, pak qaste në 0688-99-00008 dhe 0688-69-92-900. Alo? Alo, përshëndetje. Ule zërin televizorit, luta. Zërin televizorit? Po, ule nise, dëgjojmë i keqë pastaj. Po. Po. Mëngjes. Mirë mëngjes. Kam një... Mëngjes. Ule zërin televizorit, të lutem, se do më thuash prapë mëngjes, të lutem. Ja, e ule dhe. Ule në zero. Kam, unë jam një zërin në Alibratit. Mhm. Dhe, tani këto ditën më shë 55 vjetë. Mhm. Dhe po kam pas i fatkesim ka vdekur burit para shumë vitet me fjallë. Edhe të intereson pak për pensionin, kështu funksionon kjo pjesa e saj moshës si kërë familjarët në takon. Rase nuk e tokë. Ka ma si tokë, unë banoj në qytetë. Kur të... Banoj në durës, praktikisht. Unë nuk e di ku banoni. Në rase nuk e një tokë, do shkoni dhe sigurime shoqërore kur plotësoni 55 vjeqë. Po, dhe një gjë tjetër duhet të... Burin në e kam pas invalid dhe... Dhe më thanë, në momentin kur ka, në kohën kur ka vdekur, ka qenë invalid. Dhe në takon se djali e ka marrë pensionin për shenë në qëtë demin nuk, nuk e them asnjëherë për gjigjen i takon apo nuk i takon dikujt për diçka që do duhet të presim. Kështu që do të sqaroj sigurime shoqërore se çfarë përfitimi do të keni, por mos harroni që 55 vjeçë të shkoni atje. Mos harroni. Asgjë zonjë, të lutem.
Edhe ju falemderit. 7:47 minuta, shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Todi. Urdroj, dashur. Kam, jam nga Krutja e Lushnjës. Kam një halë të mashtë edhe të zgjatur. Ta të gjojmë. Unë kam lidhjen trefazore të shpia. Po pse aq shumë? E para do në vitet 90. Mi po për shkak të linjës që është e gjatë, kabli ka një lidhje apo dy në mes. Dhe ata kur më vun, kablin thanë që një ditë kjo do vinë do pritet. Normal. Ashtu. Po ju e dini thash. Mi po kur erdhën e pren pas disa vitesh. Ata nuk mi joftuan mua. Më dilte problemi i nderuar, lutem, mos e zgjasim shumë. Po, edhe unë kam mbi 10 vjet që ata në vend tarif shërbimi pa njoftuar, pa ditur gjë. Edhe tani edhe duhet ta lidh ata don paguaj lek që ke për detyrim. Mi po unë nuk e ndjej për detyrim se s'di gjë. Duhet po ankes me shkrim ke bër? Unë kur e u bllokua nuk shkova atje se s'di gjë, ata nuk më thanë kur e pren. Po s'ka rëndësi kjo i ndëruar. Po, unë nuk dija gjë, ku ta dija mu, ku ta gjenja mu. Po, nuk ka problem në kohë e akoma për të bërë një ankesë me shkrim. Më kupton? Po, nuk, a thonë paguaj, këto më së ndaj thot, la fosim me jo, jo. Në djetë atjera. Edhe njëherë, unë po them bëj një ankesë me shkrim për para se ta paguash. Më kupton? Po, ku, po se pranoni ato? Me, po, pa tjetër që pranoni, bëhet me posta jo i ndëruar. Dhe, pas, po, sa është detyrimi për të paguar? Po, po shkon 700.000 lek. E kuptova. Pas ankesës që do boni, me shkrim, në rrasë është sërish i njëti pretendim, ajo paguhet dhe kompensohet më pas të fatura energjisë elektrike në shtëpi. Më kuptova? Por dhe pa e bërë... Pa... Jo, nuk thash... Jo, nuk thash këtë. Thash pas ankesës, edhe nëse përgjigja të vjen kështu, do veprohet. Po du të bësh ankesën njërë. Me shkrim. Me post. Me post. Po, të kuptova. Falenderit. Shëndet edhe jetë. Edhe ju, edhe ju. Shkoj me telefonat. Gëzuar, gëzuar. Një përshëndetje për vitin e ri. Ok, e përshëndetje vitin e ri, ku do që ndodhet. Gëzuar vitin e ri, edhe gjeli në të tësi. I ki me telefonat tjetër, 06-88-99-00-00-08-06-88-69-99-900. Më se leshon li vete kështu da njësa. Alo, data 5 sot. Mirë mëgjes. E shumë, nuk s'ka avulluar akoma. Duke qenë e përzier me sheqer dhe kur është ashtu thonë që ngjit. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, nga Fushkuria flas. Po. Këtu në një fshat Luz kemi një urka rreth 6 vite që është prishur dhe zvedor njëri. Ju lutëm në ndimoni. Ku ndodhet ura? Në fshatin Luz, Fushkuri. Fshati Luz. Luz, Luz. Luz. Po. Në Luzë i poshtë më quhet. Po, po, po. Po pse, do të thonë, është kalamajt me shku në shkollë. Është e pakalueshme apo është e rrezikshme për të kaluar? Është e pakalueshme, e rrezikshme gjitha. Unë jo çoj edhe foto, po. Tani po, për momentin. Na i dërgoj më vonë. E do dërgoj më vonë. Është katastrofë. Po ta përcjellim patjetër. Ju faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Presim tjetërën, drejt fundit pjesës së dytë të programit jemi në 06-88-99-00-08 dhe 06-88-69-92-900. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Presim pak sekonda. Në mbyllje të kësaj pjesë të dytë.
të programit, takimin e të premtes, data 5 sot, 5 janar. Alo? U largua. Ok. Presim për telefonues të tjerë. Alo? Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Lodhje. Lodhja. A pak si zot, i të falë të zot. Ta u që televizorin fare, ta fikë fare, ta fikë fare. Fike, fike, fike. E di, në nga të kamarë, gjithë një të kamarë. Mora pensionin dhije. Po të gjëva një tjetër gjithonë edhe tha këshu, ne që jemi pensionista që jemi vetë, kemi dhe një pezishe tjetër së rastaj që morëm vjetor? Jo. Nuk e kemi. Nuk e keni. Të keqen unë të kam kajtë mirë. Edhe një pjotje tjetër, ta kam bërë edhe një dhjetë të tjera. Dhe gjoja tjetër të juve që tonë pra të këstin e katërt. Këstin e katërt vazhdojnë të shpërndahet. Po ne s'kemi ma të tjetë të tretin o zëmajme. I tretin dhe i katërt janë paralelishi për shpërndahet. Atë falë zoti që e kajtë mirë. Me i fjarë të zhjetë që tjetër nuk keni. Nuk keni, dashur, për fatë keqë. Vetëm ajo është bonusi për që keni marrë dhe muajnë djetarë. Je shumë i mirë, shumë i mirë, shpirt pare kam. Je shumë i mirë. Faleminderit shumë. Rofsh. Ditë mbarë dashur. Faleminderit edhe juve, shkojmë me telefonat tjetër, ndoshta e fundit për këtë pjesë të dytë. Alo, përshëndetje. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Alo. Alo, përshëndetje. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Alo. Alo. Përshëndetje. Po uleni zërin televizorit. Po. Alo. Përshëndetje. Ule mo. Përshëndetje, Klodi. Ule zërin e televizorit. E ula fare, ula. Më në fund, urdhra. Ka, jam një që tha agar dhe vjaka. Edhe, ora, si është problemi atyre të... Të kujtë? Të këtër dritëve, dy pensionistë merë vetë njëri. Po, kërë familjari. Vetëm kërë familjari dhe të marri. Po, qytet, në qytet marrën gjithër. Më pyete? Marrën dy veta, dy familjarë, dy veta marrën nga 7.000 lekë. Po pra? Po këtu të ne marrën, një pjesë marrën dy, një pjesë marrën një, si shpegojnë. Merë kërë familjarin në ruar. Po marrën qytet të barë të dy edhe kërë familjarë dhe tjetëri. Marrën të dy, si donë ju që t'ja u themë? Si qështë apo si duon? Disa marrën dy veta, disa marrën një, si shpegojnë. E merë kërë familjarin. O, po të fem dhe një marë dy veta, pra. E merë krye familjari ndërruar. Shumë faleminderit, shkoj me telefonat tjetër shpejt nëse e kemi të fundit për këtë pjesë të dytë, nëse jo. Alo, përshëndetje. E kemi? Kalojmë publicitet atëherë dhe kthehemi vetëm pas pak në pjesën e tretë programit. Mos u largoni. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam i interesuar për këto bonuset, se në datën 15 orën e mbusha moshën e pensionit. Po, do ta marrësh zonj. Të dyja. Si të dyja, kë? Atë para vitit ri dhe këtë pas. Cila ishte ajo para vitit ri dhe pas? Bonusit 50.000 lekë që ke... Po tjetra? Kjo tjetra që doli në një. Jo, jo. Ska dalë gjë tjetër në një. Vetëm një atë për vetëm para vitit ri. Po, vetëm një bonus i fund vitit, zoj. Mirë, kjo, di hajtë, mirë pas. A, zjetë e lutë, mirë të gjofshim. Të gjitha datët cilët dalin në pension, deri në datën 31 dhjetor, ose më sak që kanë dalë, se 31 ditori ka kaluar tashmë, e përfitojnë bonusin për 5.000 lekë të ri, dhe të gjithë ata të cilët janë përfitues të bonusit për festat e fund vitit, çfarë do lloj kategorie qofshin, edhe në rast se i përkasin dy kategorive përfituesish, do të marrin dhe marrin vetëm një kompensim. Pra jo dy, një. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, nderuar. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Respekte, nuk është janë komplimente, apo unë nga ora 7:30 deri në orën 9 ju ndjek me kujdes. Shumë faleminderit. Dhe i nderuar, çfarë desha të më ishte se jam një nga Durrësi në femën e sukses. Aha. U bën gati një vit që jam me diabet dhe nuk ka ilaçe të ringursueme. Po. Përveç e ngursume s'ka dhe të tjera. Po si? Më ndigjon? U bë kohë që nuk ka, po të shfarë? Një vit.
Një vit. Një vit. Janë ilaçe kështu specifike për ndonjë sëmundje të caktuar, çfarë janë? Të ringursume për diabetin. Për diabetin. Po. Po si ja bëni, si merrni, zvendçoni me ilaçe të tjera? Për zotin e madh, më thon drejtën, 6-3 muaj kam nit pa gjë. Pastaj kam marr i kam sjellë nëpërmjet fëmijëve, nëpërmjet njerëzve. Të mi, edhe thashë me ngritur kur shqetësim se çfarë ilaçe janë? Çfarë ilaçe janë i dhëruar? Me thënë të drejtën e Zotit, unë e kam këtu, vetëm kur ta qoj qësë, se nuk ja di emrin. Po pra që ta ngrejmë si shqetësim për ndaj të themë. Sepse ajo me thotë doktoresha, unë të jap ilaçe tjera, pa të thodhin në tokë për një herë, zbënjë. Këto akte që kërkojnë, s'ka. Po, shumë i bëjë që ngriti si shqetësim, po na duhet edhe... Të duhet të loj ilaçe. Po loj ilaçe, se... Më kuptonë? Të kuptova, do mundohem ta që në rrjetet sociale. Ma dërgo, falenderoj shumë i dashur. Ju falenderoj dhe juve, gjithë të mirat. Ditë mbarë, shkëmë telefon. Edhe diçka kisha. Po, më thuaj. Po, pjesë shakaje kjo. Gjithë urojnë, thonë, lumë nona që t'kallin. Po, ne babat, ku në lonë? Gjithë të mirat. Pyetje për ata që thonë vetëm lumë nona kjo. Falenderoj, gjithë të mirat. Falenderoj shumë për gëzuar, shkëm e telefonuas tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhëroni. Në pak me Klodin, po pa dhe mundësi do të pësë për diçka për aluizmin. Klod jam. A, Klodi, me falë. O, Klod, në 2014 në kam bojnë një shtu për legalizimin e shtëpis. Kam po tefa. Edhe... Më kërkuon sepse që shtëpi vjetër mbi ndërtesë. Më kërkuon një deklaratë nga fëmijë. Mi trinë dhe jashtë para të muajsh bona deklaratë në reale, punë atje. Dhe tani as e bëllë përgjigje nga Luizmi për legalizimin e shtëpisë. Ke pyetur gjatë kësaj periudhe, pra gjatë tyre viteve që pse çfarë ka mos? Po, me pruni letë, pra i duhet një deklaratë materiale nga fëmijë që ka ta që ka fitu tokën. Po bëje. Erë fëmit nga ne, bojnë të verat materiale, kam qurë të para 2 muaj, as i lë përgjigje. Oke, zjatë deri në 3 muaj, për këthimi kësaj përgjigjes në deruar. Nëse do zjatë se dhe më shumë, na telefonë osërish. Edhe ka dhe i problem tjetër që se unë e pata fut, fillimisht në 2004 mund e pata fut në emrë të pasaj, e këthej o në emrë të qunit, bojnë të verat materiale, hek dorë, edhe e këthej në emrë të qunit. Po pra, dhe më thonë, nga momenti që e ke dërguar kjo zjatë dhe shkon deri në 3 muaj, po, për të marrë një përgjigje, okay? Shumë falenderoj. Të falenderoj shumë edhe për telefonatën. Asgjë fare nuk na shqetëson. Përkundër, kënaqësi e madhe. Shkojmë me tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi Paraj. Klodi jam po. Me Klodin po flas, po. Jam një qytetare nga Fieri. Dhe mora tardje pensionin, po unë jam invalid dhe historiku i pensionit tim vjen nga invaliditeti. Dhe kam kaluar me që kapte më shumë pensioni i pleqëris, kam kaluar pension pleqërie, por vazhdoj dhe paguaj taksën e invaliditetit dhe marrë nga bashkia 22.000 lek. Kur disa i marrin 50, ndërsa unë kam të dyja vitet nuk marrë. Si spjegohet keqe nëna? Jo se do më ndjeri nga viti, jo nuk të gjitha viti, po nuk është standarde për gjitha, jo zonjë. Urdhëro? Nuk është standarde për gjithën. Keni shkuar në bashki, çfarë ju kanë thënë? Po jo, unë nuk kam shkuar, po thash me që ju sqaroni kaq mirë. Po nuk e kuptova, po nuk e mirë thash. Përshëndetesh as plisja një herë me ju. Shumë mirë bëre dhe të falenderoj, por përfitimi i kësaj që ju thoni është personale dashur dhe nuk është njësoj për të gjithë. Më kupton dhe varet nga kategoria. Ndaj thash që është e nevojshme për të shkuar në kadastër. Po, dëgjoj, unë do shkoj të pyes një herë atje. Në kadastër, më fal se më shkruante dikush tani këtu për Aluizin dhe për në bashki për të pyetur për këtë gjë, për këtë pagesë. Po, do të them një shoqja ime, po e them me emër s'ka rëndësi, edhe ajo pension në pleqëri e merr dhe është invalide dhe merr 30.000 lek, 33 është ajo, se unë marr 20. Ajo e merr, unë se marr, si shpjegohet tani? Prandaj thash pra që është përfitim personal dhe nuk ka të thënë dhe të bëj që nëse dikush e merr në këtë mas. Faleminderit, me disa të kapa, rrofsh je një djalë shumë i mirë. Qofshi mirë me ju. Të lutem, të lutem. Faleminderit aty për telefonatën, gëzuar për shumë vjet. Shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjes.
Alo? Alo? Do flisni apo jo? Alo? O Gjodi më falë. Urdo. Para 5 minuta është të mbora, pra po të ne me qenë, nuk e dijesu, kjo ilaqi, është i shkruar, dyrë bazbukë. Bluca Barsia. Si? Ule zërin televizorit, ule. I sekund fare, ule. E ka të shkruar, G, L, U, jo më falë. G-L-U-C-O-B-A-U. Ok. Një vit se këm marë. Ok. Mos të shtash munges të regu. Gjithës e si të pyesë. Falemderit shumë. Falemderit për telefonatën. Shkoj me tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mi mëgjesi? Alo? Flisni? Mi mëgjesi. Mi mëgjesi? Gëzuar për shumë vjetë. Gëzuar dhe ju. Kam një shqetësim, thjesht një pyetje. Kam nusën të operuar në kem tepror. Vjetë, ka dy vjetë kesh operuar, vjetë ka marë 108.000 lekë. Kire 18.000 lekë të vjetra, si vjetë e kam bërë 5. Êshtë bërë për gjithë kjo ndërma? Vjetë e mori dhe problemin në 50.000 lekë në vjetër, si vjetë nuk e kam marë, si shpjegojnë. Pagojnë nga sigurime shoqërore? Nga bashkia. Nga bashkia. Sepse kategoritë përfituese që marim 5.000 lekë nga bashkit, doli me vones vendimi, dhe të gjithë ata që janë përfituese, nga kategoritë e bashkive do ta marrin në pagesën e janarit 50.000 lekë. Ndërsa për sa i përket uljes që thoni është bërë për të gjithë njësoj, aq. Faleminderit. Të lutem, faleminderit edhe ty për telefonatën në orën 8:10 minuta, presim telefonues tjetër në 0688990008 në 0688609082. 900 në vijnë të kësaj pjese të tretë të programit edhe për takimin e sotëm. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ju përgëzoj për një pritin që përpresni, jam i shqesu me përgorin e lejës dhe gjurat në lejës. Po? Punojnë njërë të jashtë zakoni shumë të keqe. Pse ma? E këtë modë bësh i kalzim penal, përgoria nuk jeton, përgoria është mos përfilse, përgoria është arrogante, është jashtë zakonisht për një vundur të kokës. Po të njëjtë në gjohë edhe gjyqtarë. Është një katastrofë jashtë e madhe në prokurinë e Lezhës dhe në gjykatë e Lezhës. Është për t'i mundur të kokës. Ankohë njerëzit nuk qenë drejtësi. Bile bile unë kam bërë dhe kalëzime penalit dhe gjyqtarëve prokurorëve. Është një rjetë shumë mafje në prokurinë e Lezhës dhe në gjykatë e Lezhës. Po patët mundësi nga një këtë qësim, i keni kalëzime të mija me emërë, në prokurit përgjithshme, në KLD, në qillë lartë prokurisë, për gjyqtarë e prokurorë, është katastrofë. Gjyqtarë e prokurorë i thotë në salë gjyqit vritë pushtusin e problemës. Pa jo, kjo është spekulim pas te? Jo nga nejme spekulim, është spekulim gjyqtarë e prokurorëve. Jo, po së mund të pranoj këtë inderuar pa e dëgjuar vese, kjo është e rëndë, këshu që, nëse e vërtetoni këtë shumë mirë. Dëgjo, më falë një sekundë. Po jo, pas është e rëndë o inderuar. Dëgjoj në rrugë, unë jam gati të përballem në gjyq, me gjyqtarë e prokurorëve, të dalë se humb frikë fare. Jo, edhe një herë, më kupto. Kur thuhet diçka, e për masave po themi të konsiderueshme, të mëdha, dhe të deklarosh që gjyqtari tha kështu, minimumi i detyra që ka një gazetar është që të dëgjoj dhe palën tjetër, ndërkoj që se kemi palën tjetër, apo jo? Unë, dëgjoj, unë e kam përshëdu gjyqtarin në përgororin për në gjyqtarin. Po mi, prisni vendimin e gjykatës pas ta ndërruar, faleminderit për telefonatën. 8:12, shkoj me telefonues tjetër, se është minimumi që
mund të sillemi në publik që në rast se si kemi dhe palën tjetër për një akuzë të rënd që bëhet, atëherë të ndërpresim komunikimin. Shkojmë telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Ajo dhe mund të jetë e vërtet ashtu si thonë ju, po unë prirem që të kem të dy palët për të krijuar balancën. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëro, më fal. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit. Zgjuar dhe invitim bar. Edhe për ju. Unë kam ardhur herë tjetër, në pak kam probleme pronësie kam nga Berati Maro. Mhm. Me Zi Muhamedi. Po. E kam aplikuar për certifikatën për bënë edhe për shtëpinë, kam dyqan e tokë. S'kam marrë asnjë përgjigje, po kam gati 2 vjet për tokën, 1 vit për shtëpinë, 6 muaj për dyqanin, s'kam marrë përgjigje. Më keni telefonuar deri tjetër? Po. Me emër? Gëzim Muhamedi. Ja të shumë tani një larë gëzim se çdo bëhet nga institucioni, se ka qenë pak i ngatruar si proces atje, gjithsesi të shohin. Falenderoj shumë për telefonatën, të uroj ditë mbarë. 813-068-99-00-008-068-692-992. 900, alo, përshëndetje. Alo. Alo. U le zërin televizorit, të lutem. Po. Alo. Alo. Godi. Mirëmëngjes. Po. Unë jam ai Viktor Tafari nga Prenja, që i mora para të ditësh. Po. Unë të shi po dalë, që ke që vlaj, po dalë pa letra fare, edhe në bashki, në arshiv, edhe në kadastër. Unë jam qytetari i 57-ës punë Prenja, shkarru i matë. Si ka marru si të shka pasë në qytetar. Si pa letra i ndëruar, se kuptohë, ma sjaro pak. Nuk figurën fare në bashki, i ka bërë në 2000 i ka një tali për të kurin, mora certifikatën e dorëzova në ambasadë, të që vete katastër, për thotë nuk siguro fare këtu. Ka kontrol kjo shtetë a shka, vla. Vete ati më thonë, që shopi më dhatë të drejtë njërë. Që në iso në shopin, gjithë të drejtë të tajlë të që. Jo i ke në ambasadë, jo i ke këtu, nuk unë jam invalid, që në shalë jetën. Shkoj në ambasadë, i ke në librash, shkoj në librash, i ke në tabi bashkia. Vim bashki, shkoj në katastër. Me 120.000 lek, pensioni jam avla. Të kuptoj. 27.000 lek marri lache, për tension në përkemet. Vete talen, nuk e di po kanalin, duan leka, duan, unë nuk kanë të paguaj. Unë shëpine bera, që ku ishe Miranda Rina, e jodha taratë të cipër, të gjithë dhe lartë, bëjnë të brenda. Oke, oke. Kujdes me fjallore, të lutëm. Ikim, telefonat tjetër. E qartë. Ju lutem kujdes me fjalorin se na ndjekin edhe të moshave të vogla, kështu që vetëm me fjalorin kujdes, ju lutem shumë. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Duke kuptuar problemin. Përshëndetje. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar. Jam një pensionist e rregullt, emisioni tuaj nga Devoll i Bilisht. Pensionist e rregullt? Po. Po shumë edhe ri 2 orë në ekran. Mirë e bën. Çdo shoh është gjë më e mirë. Po, dua të përshëndesim nëse me lion, ka një përshëndetje, sot mbesa ime ka 10 vjetorin e saj. Një dekadë mbesa. Dhe i uroj nga zemra, të keshë mbet të plot dhe suksese në mësime. I uroj me dhe neve. Po, faleminderit. Gjithashtu, bëj një përshëndetje për tre një bratë mi që dua i shumë. I je i mrekullueshëm edhe të duam shumë. Edhe unë ju dua shumë të gjithëve. Faleminderit. Urime dhe gëzuar mbesa. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën, shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. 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 Ule zërin e televizorit, zotëri. Mirëmëngjes. Ule zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Po, pse na gamon pra buri? Ule më buri dhe u televizorin. Ju lutemi, qëndroni në linjë për të vazhduar bisedën. Ç'të vazhdosh me bisedë? Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje.
Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Ule zërin e televizorit, të lutem. Po. Juroj gjithë shqiptarëve një vit të mbarë, qoftë një vit i lumtur. Ule zërin e televizorit, të lutem. Se nuk u dëgjua as urimi as. Kam një këshillë për kryeministrin se në atë ule zërin e televizorit më. Që dha me gazetarët kohët e fundit. Kishte një problem me sytë i punonin si... Që më duhet mua kjo gjë, se se kuptoj? Si stopa makinore... Po që më duhet mua kjo gjë? Iki me telefonatën tjetër. Që më duhet mua kjo gjë, se se kuptoj dhe më thëmë. Unë si jam tu zë dhënë si kryeministrit, që duhet ju pres juve. As i kryetarit e opozitës, as i kryetarve të tjerë. Shkoni, thojani, dërgoj një e-mail zyrës kryeministris, po pse duhet më përdorni mua si ur komunikimi për çuar mesazh që as më duhet fare. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Urdhëroj, dashur. Mirëmëngjes, zonj. Mirëmëngjes, unë kisha një problem. Po ta dëgjojmë. Zoti Klodi. Mhm. Urimi një herë, një vit i mbarë qoftë inshallah për gjithë shqiptarët dhe për juve personalisht. Shumë faleminderit. Unë kam një problem me pensionin. Kam shkuar, kam një vit që sa kam marrë pensionin. Vjet isha për vitin e ri, edhe me kishin ndalu 2 muaj, në dorë dhjetor. Pse? Shkova po në kërkesën atje, gjoja për ta marrë, ato nuk ma pranuan. Shkova kjo zira pensionin, thyen prap, shkon atje se nuk është vërë. Shkova prap atje, prap, than që nuk ka dalë. Shkova sot, shkova nesër, me 5, me 6, unë faktikisht jetoj jashtë shtetit, jetoj në Itali. Pensionin e merë në bankë, e merë fizikisht, si e merë? Jo, e morë kjo zira pensionit. Dhe tani, sa kohë ke pa, sa muaj ke pa marë, pa i marë lekët? Tani një vit kam bërë, se kam pas marë pensionin e pensionit. Jo, edhe njërë, nuk pyta këtë, sa pagesa ke pa marë? Kam një vit e 4 muaj. Pra që do të thotë, 16 pagesa, 16 muaj nuk ke marë lekët e pensionit? 14 pagesa. Po nga momenti kur u këtheve, kur je këthyre në Shqipëri? Unë jam këthyre tani nga data 20... Në djetorë? Po qëfar të thangë shkove të si? Qëfar të thangë shkove të si? Edhe atje më tha që pensioni jote është bloku. Arsyeja? Më tha të duhet, arsyeja se se kemë marrë një vit. Unë e di se pensioni dherin 3 vjetë të rriqet, ka të dritë të rriqish. Po, dherin 3 vite. Po, ajo thot ka dalur në esta shtisët, nuk mund të rriqish, nuk di, unë të kërë shumë e kam bërë këto. Jo, nga flisin ju zoj? Unë jam nga Durrësi. Pra ju dhe sigurime në Durrës e merë pensionin apo jo? Pensionin në vjetë, një qënë kam pasmarë të burrit. Pensionin e burrit. Pas e kseva vjetë, mosha moshën e kseva si për vetës. Bona... Pra të doli pensionin? Ke marë në një muaj të pensionit tëndë që ke dalë? Jo, s'kam marë fare. S'kam marë fare, pra s'kam marë dhe 2 muaj të nëndorë vjetorë të vitit që s'mi dhanë. Më bërë e lëmë shtani. Kësë ke marë pensionin e burrit? Apo pensionit tëndë? Pensionin e burrit që e pasat ligës mi fjallë si për vetës, se më takon të mund, musha moshë mi fjallë për të morë, se jam e vetë mund me mi fjallë, jetoj vetëm. Edhe kisha 2 muaj për të morë, tjertë mi dhanë, por se 2 muaj të thanë nuk mund t'i marë, shpëse nuk di gjonë, shkova këtë dyre pensioneve. Edhe njëherë, nuk ke marë 2 muaj, apo s'ke marë 14 muaj? 2 muaj të viti tjetër. Pastaj vinë 2 muajt e vitit 2013. 23? Po. 23 që s'ka morë fare. Tani, pensioni jo, zonjë, edhe njërë. Pensioni jotë që plotësove moshën, kur ka filluar, në kuptimin, kur ke aplikuar për pensionin tëndë? E kam bo vjetë nga të ata 3-4 janarë, një tjerë, e kam bo kërkesën. Aha. Që kalova pensionin dinë dhe të shtiku... Përgjigja së të ka ardhur për pensionin tëndë? Jo, pra, përgjigja e më thasë të shtiri e në regullë. Pritë kur të dalë përgjigja e në regullë, gjithë gjënë, është gjithë shka është në regullë. U shkova si jetë e thasë pensionin jotë është një bloku. Dëgjopak, nuk di gjënë. Jo, dëgjopak, zonjë, një sekunda, një se...
Që bën çik lëmsh kjo gjë, po. Në 1 janar të 2023-shit ti ke aplikuar për pensionin tënd apo jo? Po. Atëherë që do thot ikën pensioni i burrit. Po. Po. Dhe ty të mbeten vetëm 2 muaj pa marr. Po. Nëntori dhe dhjetori 2022-shit. Po. Po. Që nuk e di arsyeën pse nuk janë marr, por që duhet të ishin marr. Po pra. Tani un po tërhiqem një moment sepse nuk e di nëse po kalon viti për ata të cilët marrin pensionin e burrit. Humbet e drejta për ta marr apo jo, sepse për të marr pensionin tënd personal e ke aty deri në 3 vite. Këtë e di sigurt, por nëse dikush merr një zonj merr pensionin e burrit, nuk e di se sa është afati, për këtë do pyes. Tjetra, përse s'ke dal tani në pension nga aplikimi që ke bërë në janar dhe deri sot? Çfarë than sigurime shoqërore për këtë gjë? Ti isha pyetur sa sa e kam bën kërkesë tjetër, sa nuk më kanë pranuar ta. Urdhër sa kam bën kërkesë tjetër sa. Atëra. E rëndësishme, zonjë në gjithë këtë, po do të sqaroj edhe më sakt në vijim. E rëndësishme është që ti në janar të 2023-shit ke bërë aplikim. Po. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tani në momentin që ty do të dalë përgjigja për pension në bazë të moshës tënde, e drejta për ta marrë pensionin do të fillojë që nga data 1 janar 2023-shit. Po. Sepse ke aplikuar. Në rast se nuk ke aplikuar, do fillojë nga ky vit. Por me qënë se më thua kam aplikuar, do të filloj që nga i janari. Ma i për emri si e ke? Paqize Koçi. Kush? Paqize. Nuk e të gjoj mirë emri. Paqize. Paqize. Po. Po? Koçi. Po. Po baba i emri? Ali. Ali apo Alit? Ali. Me tre shkronja, A-L-I. Po, Ali. Ok. Mi e zonjë, falenderoj shumë për telefonatën. Ditë mbarë për ty. Falenderoj shumë, Klodi. Shkoj me telefonuës tjetër, në diesë që e zjatën, por e vutë e që u bë pak. E nga truar si i gjë. Ule zërin e televizorit. Po, prap, i njëti gjë, i njëti person. Ose ke standarda aqa të televizorit, ka unë për pulti, o nuk e di. Por që duhet të... Du ta ulësh që të komunikojmë. Alo, mirë mëngjes, telefonata tjetër? Mirë mëngjes. Ule zërin e televizorit. Mirë mëngjes. Ule zërin e televizorit. Po. Ule. Një sekonda, shese. Ule zërin e televizorit, zotri. Do flisni apo jo? Alo. Ja. Yeah. Flisni. Në rregull, se me zi sa punojnë atë pultat e televizorit. Fike fare. Fike, të lutem, se dëgjojmë i keq pastaj. Po. Ja, shqetësimi im është që akoma nuk është ndarë shpërblimi që dha qeveria për në dhjetor. Po. Jo se shpërblimje bashkisë, jo dobi ky, jo banka, ne akoma si kemi marë 50.000 lekshin. Normali se kemi marë, se një janarë është ajo. Te pagesa, po data 5. Te pagesa janarit, kur marrësh pagesën e janarit, do marrësh edhe 50.000 lekshin. E po kështu na u thatash që brenda vitit se ajo për vitin e ri ishte, nuk ishte për po pra viti i ri, por dhjetori është viti i vjetër, për vitin e ri në janar. Dakor, po ne dëshira jonë ishte për ta marrë për vitin e ri. Po çështja është që kjo është me vendim, nuk është me dëshirë. I nderuar, dëgjoj pak. Edhe një shqetësim tjetër. Dëgjoj të sqaroj se ky nuk është shqetësim. Vendimi për përfituesit nga kategoritë që paguhen nga bashki doli me vonesë dhe pagesën ose bonusin 50.000 lekë të vjetra, të gjithë kategoritë ose shumica e kategorive nga bashkia do ta marrin në janar, në pagesën e janarit. Dakor? Domethënë mund ta marrësh në fund janarit. Edhe në fund janarit, edhe në fund vitit. Kur të marrësh pagesën e janarit më? Nëse e don, nëse se don nuk je detyruar. Problemi tjetër? Një shqetësim tjetër për urgjencën e spitalit në Berat, që është bërë si Afganistan. Aha. Ta dëgjojnë gjithë ata, ose dërgoni ekipe televizioni që ta shkoni. Kaq si na, kështu si na e përshkrove ti, s'po vim fare se si Afganistan do thotë që aty plasin bombat. Po Afganistan nga gjendje ato krevate si shekulli kaluar, ato çafës palar, ja kështu është Afganistani. S'kam qenë ndonjëherë. Mirë vëlla. Po, gjithë mirë, shkojmë publicitet, themi pas pak. Në pjesën e fundit. Halo. Mirë mëngjes.
A prënjar se Klodi jam. Po, dashur. Po, patë mos i një përshëndetje të vogël dove. Patjetër. Përshëndes në rrie Bibën, e cila sot ka di lidhje dhe 100 vjet u bën. Urime. Urime edhe ti dhe shëndet Klodi. Faleminderit. Faleminderit shumë, ju dëgjofshim 8:31 minuta sot, që ka ditë ditë lindjeve. U bën 3-4 telefonues. Alo, përshëndetje. Sa thash ora, 8:34? Jemi mirë. Alo. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Jam i banori i Kuçovës. Lagja 11 janari, rruga Ismet Gjemali. Po. Kemi 30 vjetë këtu në këtë lagje, jam 2-3 lagje të reja që jam bërë këtu edhe lagje vjetër e Kuçovës. Njëherë kemi një rrugë me probleme, rreth 1 km gjysëm gjatësi, e kemi shtruar vetë, bushim këto gropat vetë, bie një shi dhe mërë tërë qaku në ke përse si tip malore kështu. Dhe bashkia nuk e qaku në fare. I ka punëtor të që mirëmajnë rrugën, skrepin e ka, dhe mankojme... U bëkohë që nuk... Po punohet, që farë ndodhë aty? Po, tashti që ndodhë, tashti vem, ankojme, ore, adës me kej makina, që fëmit shkojnë në shkollë, rruga, po prishet, po bërë gërpa gropa, mundojmë i vetë, po aqë fonda janë, tashti. Po jo, së... Në do të njerëzit, se kanë ikun Greqi. Së bëhe gjithë mon veta, jo. Dhe kështu që nuk e mirë majtë do të vetë, sa që ta kej mundësi. Bashkia ka të forës në saj që e regulona, që në kanë zënë të cilë... vetë projekti, do të ashtrojnë, dhe ka 10 vjetë që po në manë më gënjështrat, ashti? Detyrohemi që i marrim dhe ju e se kemi besim për shemë në këtë kanalet, si kur në zhjetër... Në cilën lagje ndodhet fiksi që? Lagja 11 janari Kuçov, rruga Ismet Gjemali. Kjo është problemi. Ose të tirat ka probleme, po nuk... Ka, po, kur është kjo më rënda, thuaj. Kjo është më rëndë të tjera. E për cilëm të falenderoj shumë i ndëruar. Për telefonatë. E për cilëm shqetsimi, falenderoj shumë për telefonatë. Ditë mbarë. Okej. Presin telefonuas tjetër, ora 8:33. Alo, përshëndetje. Alo. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, shqyqe të ka, po, më Klodi. E, po, ha, ja. Unë halë dhe pensioniste jam. Halë dhe problemet janë shumë, por unë sot mora vetën për të përshëndetur me rastin e vitit të ri. Dhe atë program kaj të bukur dhe kaj të mi që na prezentuat për vitin e ri. Ju pëlqeu, a? Na pëlqeu edhe sidomos juve bashkë me atë Sonin. Kush është e Sonila? E, Sonila është. E, Sonila më pëlqen jashtë mase, po që të dy e prezentuat shumë mirë dhe programi që është shumë i pasur. Më vjen mirë, më vjen mirë. Unë pensioniste jam, jam mundu që të marrë disa herë, por me ziu kakë. Ja ku jemi? Ja ku jemi, në regu, unë... Kështu jam, unë fëmi të mbi, më përqyra të fëmi të vejgjën, atë prezentimin atyre kalavajve, por unë jam një gjyshe që nuk i kam këtu ata fëmi të fëmive, se janë jashtë në emigri, po mesa nuk kam, i kam quna. A, skuadrë futboli. I kam edhe vetë 3 djemë, po edhe fëmit kanë bërë djemë. E, po tali. E, po, andej nga jam unë, jemi shpi pushke nga Gjirokastra. Ka do një formullë specifike, apo thjesht zona nga jeni? Edhe zona jo, po. Jo, është rastë. Da e trego sekretin. Për ata që kanë vajza. Jo, vlerë kjo. Sot për sot ka ndalë, ka shumë metoda. Po ti më thuaj metodën tënde? Jo, unë ti me në rastësi. Rastësi. O, Klodi. Je shumë e mirë, urdhëro. Jam një pensionistë 75 vjeçë, jam nga Gjirokastra, e martuar në Elbasan, kam 55 vjet në Elbasan. Patë që jetë dhe shëndetit, dashur. Rofshi, falemderit edhe gëzim dhe jetë e shëndet komplet stafit dhe komplet familjarve. Shumë falemderit. Regull. Me një mbes tani. Urdhëro? Me një mbes tani, se të duhet, them. Jo. Jo, i kanë të rritur, i kanë 20 vjeçar, janë 20 vjeçar ta një prit. Pa mi, unë zdo bëjnë një prit fëmi, do bëjnë djemë të tu, me gratë e tyre. Jo, po djemë të mi, e kanë djali 20 vjeçë lartë. Edhe? Jo, bovë më,
Por nuk mbahen më Klodi, nuk mbahen, ka kërkesa shumë. Po mos shiko, atë dimë, ka kismetin e vetë, themin e. Jo, mos shiko kohën time. Po juve kini kërkesa, fëmi tuaj kanë kërkesa. Po shiko kohën time, kohën time, po tre i ke borti. Po atëherë ashtu. Nuk që ka kursyër si Gjirokastri që jeni, nuk që keni kursyër dhe aq. Burin jo Gjirokastri të? Jo, thash për ju. Burin nuk e kam, thash për ju. Ka një 5 vjetë që kam drujet. A, gushëllim. Por burin e kam këtej nga Elbasani. Por të treti ne e donim të bëhej vajzë, faktikisht, ato ideal. Që të bëjmë tani? Si do që tjetë, mjafton tjetë mirë me shëndetë. Faleminderit shumë gjithmonë. I kam shumë mirë, me fëmijët e me djemtë e mi janë shumë të mirë. Kështu i pas gjithmonë dhe faleminderit për atmosferën që krijove në studio. Gjithë të mirë. Gjithë të mirë dhe jini të përsosur. Faleminderit e dashur. Ai, shëndet. Bukur shumë. Do të presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Klodi. Klodi, jam. Unë kam një problem dhe dua ta bëj të ditur këtu se televizori juaj. Usova një ditë nga Korça për në Tiranë, po? Ndroj një zbritin Elbasan dhe mori valizën time. Oh. Unë kur zbrita në Tiranë, e pas që ishte valizja ime, ja lasë të ferit. I morëm ato të terminali Korçës, kamerat i vum kamerat, morëm pamjet i kemi shua në policit. Po, ata po mundojnë ta gjenë, po... Ajo zonja, në qofë se më dëgjon, ta dorëzoj valizën në polici. Ajajajaj. Nga Elbasani. Po mirë, do më thonë, ju e patë video në kamerave? Po, i pa videot edhe e fiksoj shoferi, atë... Po, si, do më thonë, si ishte, u duk që ishte veprimi qëllim shumë, apo patë dashje? Po, ta shi veprimi qëllim shumë, atë se shkonim do të nëse e zonja Elbasani. E pa, për them nga, përndaj thash si ju duk. Atë si së njajta valizët, atë për si së njajta. E ka nga truar shkjeta. Ajo duhet të dërzonte në polici për dhejsa, se ne këshim gjerat pushtushme. Ajo kishte disa roba fëmijësh, ku se unë kisha gjerat pushtushme. Ajo për dhejsa kishte e vetja, duhet të dërzonte, për tashin e se dim qa është ajo, aj duhet e... E, nuk e dim. E vëdhe qëllima pa qëllim, po neve i kemi quar kamerat në polici. Oke, jo shumë i keni bërë, se identifikon policia, por uroj që... Ajo zonja në qëfë që më dëgjon mua, të televizori juaj, ta dërzoj valizën polici dhe mbaron puna, mos i futin në sekret dhe policat neve që... Ta kërkojnë me këta. Ok. Shpresojmë pa tjetër. Shpresojmë, zonë. Falemderit juve. Ditë mbarë. Shkojmë me telefonë atë tjetër. Alo, përshëndetje. Mi më gjesi? Ja një që dhe para më blora. Po? Dhe para të ditër si kur dhe gjodha të në emision për të dokumente dhe tyre të përshetituar dhe. Se di për të farë? Nuk i kam dërgjruar dokumentat. Ka të donuarit. Kam dhe një linjë. A, si shte pyte, këta kanë qëfar? A kanë të drejtë që rinovojnë dokumentat, ka të vënuaj që nuk janë dërë? Pa tjetër që po, në gjdo ko. Me një fjallë dërë të sigur në që i bëjnë, në? Po, sigurisht, në gjdo ko, edhe në momentin që nuk i ke... Ta s'ka marrë asë një tështë atë një gjerë, uton? Po, mund t'i bëni pa tjetër dokumentet nga e para. Këndronë si ligë? Sigurisht që po. Falenderit. Shumë falenderit dhe juve për telefonatën, ditë mbarë, do të shkojmë me telefonuas tjetër, alo për shëndetje. Mirëmëngjesi. Okay. Alo. Përshëndetje. Ulan. Do vlisni apo jo? Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jemi gjerë. Ulë zërin televizorit të lutem. Po, ja. Një sekundë, ula. Jam e interesuar në majtë të vitit që kaloi, busha 60. Dhe tashi në majtë të këti, bëjë 61. Po. Kur më... Plus 10 muaj, sëjë. Kur kam moshë. Plus 10 muaj. 10 muaj më basi bënë 61? Po, 10 muaj pasi bënë 61. Po, dhe një gjëtë tjetër. Familia ime është...
Ne jemi internuar në vitin 76 dhe them nga këto ligjet që janë përfitojmë në diçka, se thonë që në moshën që del në pension mund të fitojmë 20.000 lekë. Po, është ajo, por do të vendoset nga sigurima shoqërore në momentin kur do të aplikosh për pension, që bashkë me dorëzimin e dokumenteve fizike që do ja paraqesësh sigurimeve shoqërore, do dërgosh edhe atë dokumentin e vogël që vërteton statusin e dëshirimit. Si, po. Mirë, asgjë, të lutem. Faleminderit edhe juve për telefonatën. Faleminderit. Shkojmë me tjetër, me këto 15 minuta, diçka më pak, 15 minuta kohë televizive deri në përfundim të emisionit, në 068 99 00008 dhe 068 60 92 900. Po e hapa telefonin. Po e hapa, e hapa. Mlidh me Klodi. E hapa, e hapa. Po Klodi. Ha? Në mëngjesi. Po ule zëri televizori tani. E kum ule në zero. Ule në zero tani, shpejt. Zero, pa në zero. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, jo i bukri e ekranit. Au. Pritëm baj një pozicion tani. Mëngjes, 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 i bukri e vellë që rrit zoti. Në ndoqët, dhe? Ju pëlqeu apo jo? Ju pëlqeu shumë, se ishe vesh bukur në maj bukur ishe ti. Tani. Po mi, e thënë nga ju, okej, po e pranoj, po. Po pranoj me sukses, ma të mos bilje sa, ato ishe. Shumë faleminderit. Tu regjit mi atë e bo, se këzuar për shumë djetë. Këzuar, zoj. E në mësuj se nga i e se mërësori i. Kush? Unë? A, do doja t'isha, po nuk jam. I e rënje vjetra që buron, se tregovet ti vetën fatë, e tregovet me një shtili, në orësi, me gjitha të... Jo, edhe rënjë dhe vjetra, do doja dhe do ndihesha shumë mirë, por nuk jam, asë në rënjë dhe vjetra, në fakt. Kujdi, gjysh të gjysh i vjetë. Jo, tani e dili ju apo e di unë? E dili ju apo e di unë? Jo, ti e di, për nuk e di. Ja, zën, jo. Nuk e moshe të rejtë. Unë nuk e kam fshehur origjinën time, asë kam për ta bërë ndonjëherë. Do t'isha shumë krenar nga çdo vend që t'isha, sepse njeriu nuk e bën asë qyteti, asë fshati, asë mali, asë fusha, asë kodra ku rritet, por janë të tjere elementa ato të cilën ndikojnë në formimin e ti. Ashtë qartë, asin tjetër e vijutë, misinja jote, edukata që kemë ma nga familje, tru që zotin një familje. Ndaj po themë se, mund të rritesh edhe në... Ditë tjetër dhe të mërë për një problem, sësë të më vetë me përru. Kur të duash? Faleminderit! E këtë nëmë hapi e si atë në shëllë vetë më. Ne hapim të gjithë numrat, por thjeshtë është me radhë. Kur jam duke folur me një tjetër, a i tjetëri që mërë të linja 2 do të presit që. Faleminderit edhe një herë. Mirëngjofshim, kalofshim. Ditën mbar. Okej. Jemi me telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Flisni, ju lutem. Alo. Hera e fundit. Alo, përshëndetje. E mbyllim, dhe presim telefonuas tjetër, në 10 minutat e mbetura të programit për sot, në 068-99-00-008, në 068-69-92, 900, alo, përshëndetje? Përshëndetje. Urdroni. Kisha i pytje. Pa tjetër. Më bëndë gruaja 61 vjetë. Po. I tash në janarë. Sa i të konë me dalë në bëndësion? Plus 10 muaj. Po pëse, Klod, po... Ajo në vëtë vjetë ka dy mujtë, a i të konë tëtë. Më pyete? Po pyete, po për vëtë... Faleminderit për telefonatën. 21 vjetë e 8 mujtë, a i të konë, për ata po do me shjarua. Gjithë të mirat. Shkëm e telefonuas tjetër, alo për shëndetje. Shtaguar 068-99-00-008 dhe 068-69-92, 900, ora 8:25, alo për shëndetje. Ikim. Presim pak momente. Janë larguar të dy telefonuesit njëkohësisht. Ulen një zërin televizorit mundësisht për para se të futen një linjë. Alo, përshëndetje, ulen një zërin televizorit.
Përshëndetje. Po. Uroj për emisionin. Shumë faleminderit. Jam në shofer kamioni. Na ke sy ditëm ditë për ditë të gjithë nga mjesë. Më vjen faleminderit. Do të bëj një asë para folse që ka unë qamba, që kam punu shofer të uzi shumë kohë. Ajo është një thjesht një gabim, askush nuk e bën atë pjesë. Po, po, po. Nuk ka pse të flasë atje revoltuar. Se... okay, po. Se... Dhe ke fundit zonja ka lënë çantën e vetë, ai që merr diçka, merr dhe gjën e vet në radhë parë, pastaj edhe të tjetrit. Sigurisht pra se kanë punuar shumë kohë me autobus dhe e di ç'ndo. Megjithatë, shpresojmë që të rregullohet si që. Falenderoj shumë rrugë të mbar nëse jeni udhëtim. Faleminderit juve. Mërdurit me përmision. Shumë faleminderit. Okej, okay. Shkojmë me telefonat tjetër. Jemi në minutat e fundit të programit dhe për sot. Alo? Mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Po, Klodi jam. Urojmë për emisionin e gëzuar vitin e ri. Gëzuar o jullë. Je një djali miri i mrekullueshëm. Aha. Profsh për respektin që respekton të gjithë njerëzit. Urojmë nëna me zëmër nga Fieri. Fieri, faleminderit shumë e dashur. Të përqafojmë dhe gëzuar, gëzuar për shumë vjetë. Shumë faleminderit. Babi të përshëndes me qësë, s'po të kujton asë njëri. Alo, përshëndetje. Mi më gjesi. Alo. Po, furë dhe roli. Po. Urdoni, zonjë. Po. Klodi. Klodi janë. Mi më gjesi, Klodi. Mi më gjesi. Lutem, asë njërës duhet të largohesh në ekran. Je një njeri veçantë, je një njeri nuk disi të cilësoj. Një njeri mënyra si i shpegon njerat, problemet që kanë njerëzit, një, do me thënë me gjithë të cilësirat, atë programin që dhatë, unë jam një pensioniste në Korça, flasë në Korça. Je një njeri paritëshëm. Kam një kënaqësi të them të drejtën, vete ora unë e hapë, mënyra se si ja u shpegon problemet, ke një buzëqeshje, ke një paracitje, je një djali dhe qamë. Shumë falem dhe e dhajus, që të them tani se ju të vendosin pozita kështu të... Miru kashin dhe gëzuar dhe të keshë shëmbet shumë falem dhe e. Në gjithë familjen. Falem dhe e, falem dhe e shumë. Miru kashin, miru kashin. Shumë falem dhe e dhajus për telefonatët dhe vlerësimet. Okej, okay. Shkoj me telefonuas tjetër. Alo, përshëndetje. Mirë mëgjesi. Alo. Mëngjes. Mëngjes. Kur je në emision? Aman mos ma thuaj nga telefonon, të lutem. Lere e di vetë tani. Mos e thuaj, si, mos bërë si zilja e alarmit. Po. Ule zërin televizorit vetëm. Nga telefononi. Unë në fshati i Rapaj. Nga i bjegja. I bashkisë me Malien. Në lukinë e minjerë. E tha, e tha. Në gjëva ty, flasë njërë për pensionet, për poshat, për ne të pelenës, e për zonën tonë këte flasë, atër që gjithë di unë. Po kur? Posta jonë e të pelenës, është shumë e regullët, për pensionet e njëzvet, e pensionisvet. Po shumë mirë. Kemi, se ke patu një para, për jo e regullët. Kemi një djalë të mrekullueshëm tani. Po hamës, po tani do po i bën qokën atij. Jo, as e kam as. Po s'na duhet prandaj shumë detyrën bën secili. E, duhet detyrën e ka shumë bë rrave bej. Okej. Të lutem tani uni jo se jam nuk jam. Po ta kupton po s'na duhet neve kjo gjë, po këtë po të përpiqem. E kupton? Po jo aty ka. Ati bravo i qoftë kushdo që të jetë shumë mirë kryen detyrën se tek e fundit. Duhet ta bëj të gjithë, duhet të shërbej si shembull. Shumë mirë. Po e ty të lumë në gojë, por ku e bën në fund të gjitha ashtu situati? E po. Mirë. Mirë dashur, faleminderit shumë. E papa, ditë mbar. Shumë faleminderit për telefonatën, do shkoj me tjetër telefonues në këto 10-5 minuta të mbetura. Dhe i në përfundim 0-6-19-99-00-08 0-6-19-69-92 900 ora 8:50. Do shtatë e dy telefonuës të tjerë për para se ta përfundojmë programi për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mi më gjese dashur.
Mirëmëngjes. Po. Jam një pronjë nga Elbasani. Mhm. Ulë zëri televizorit? Po, po, po. Ule zonj. Ule. E ula gjithë. Po. Po se më kthej zori, nuk e di, ndoshta ke dhe telefonin. A tani po, fliste. Masë. Edhe kam një problem. Na shëm shtëpia këtu në Elbasan që ta tim taksa. Mhm. Po pse? 2014. Edhe nuk kemi marrë akoma lekët. Dokumentin e keni që atë dëshurbim? I kemi çu në bashki, bashkia e ka çu në ministri. Ministria na çon prapë ke bashkia. Nuk e dim me dokumenta gjitha, me tapi, me... Po pse nga se u shëmë shtëpia? U hap rruga. Aha. U hap rruga... Tani ju ku jetoni? Tashi në shtëpi tjetër. Dhe s'kemi shtëpi atë. Lekët se kemi marra. E keni blerë, jeni me qëra, si, qëfar? E kemi blerë. Mm-hmm. Po shiko, mundoni të më nisi një foto, një kopje të dokumentit që të pyesim. Dakor? Po, gjë, unë një shkujta dhe në WhatsApp, to nuk e di se keni pasi duket edhe. Jo, nuk i shkruan, nëse i referosh një nga këtyre numrat, nuk ka WhatsApp këta numrat? Jo, aty që shofim aty, Klodian Karaj, edhe në... Jo, kur më ke shkruar? Pardje, pardje më randë, në darket. Jo, së më ka ardhur asë një mesajzë. Po ju se keni numrit, si më keni shkruar? Jo, e shkujtëm në atë në WhatsApp, e thamë dhe shikoj, Klodi, edhe. Jo, nuk jam përgjigjur, nëse, nuk më ka ardhur mesaj në WhatsApp. Ajë, prendaj. Po ma dërgoni, foton që të pyes pastaj. Dakor. Falenderoj shumë. Shumë falenderoj. Presim telefonuas tjetër, ndoshta i fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi. Po. Jam nga Rajca, ta shtivu, kam një problem me Telekombin. Po. Për vitëri, unë vjetë për vitëri, bëra një oferta ati, edhe më përqevja e oferta me 8.000 lek. Po. Mas 6 muesh, mua ma kanë bërë me 9.000 lek. Ta shtivu, ma bërë me 11.100, dhe më thanë, unë nuk kam bërë asë një loj veprim, nuk e kam rinovuar. Edhe më thonë që ti e ke rinovuar tash, ku mund ta zgjidh këtë problem? E vetmja, shiko, e vetmja mënyrë e nderuar për të dhënë zgjidhje kësaj gjëje është që të bësh ankesë te AKEPI, Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare. Vetëm ai institucion merr në konsiderat ankesat e qytetarëve dhe jo nuk mundemi, po s'na dëgjon njerëj. Për fatë keqë. Po të ashti unë bajta atia ato, ndoshta këto të dyqanit... Nuk ka lidhje, nuk ka të vetmi persona që nuk kanë fajin në këtë gjë, janë punojset e dyqaneve. Ska lidhje fari. Ndoshta ato e kanë bërë... Jo, është problemi të gjithë Shqipërinë i ndërruar, kështu që mos u shqetëso për këtë gjë, se s'kan faji asë quna dhe gocat e dyqaneve. A, ve nga shkatruan këta nuk e di. Kemi për cilë herë pasere i ndërruar, por mësa duket në veç të shurë dhe kanë shkuar. Shumë faleminderit ju dhe gjithë tjerëve që u bë pjesë e programit dhe për sot ndajemi këtu bashkë për të ritakuar gjatë ditës në edicionet e lajmeve dhe nesër në emision. Pafshim.